Demokratët e Durrësit kanë votuar sot për kandidatët e propozuar nga Antarësia, të cilët kanë kaluar filtrin para prag të verifikimit nga Komisioni i Vlerësimit të Kandidatëve për zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2021. 3150 antarë të Partisë Demokratike në Durrës kanë të drejtë vote dhe figurojnë në lista, në një proces i cili nisi në orën 10 në mjediset e Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu. Një komision i ardhur nga kryesia e Partisë Demokratike nisi me njëherë nga puna me procesin, ku antarët e Partisë Demokratike nisën nga votimi, ndërsa hyrja dhe dalja u bën në dyert të veçanta për shkak të protokollit anti-Covid. Në mjediset e jashme të Pallatit të Kulturës ishin vendosur udhëzuesit përkatës mbi mënyrën e procesit të votimit. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, i dërguari i kryesisë për ndjekjen e procesit në Durrës, u shpreh se sikudo në mbar vendin dhe në Durrës, procesi ka nisur me mjaft intensitet dhe kjo shprehej dhe nga mbështetja e antarëve të Partisë Demokratike sipas tij. Procesi në Durrës, siç ju e shikoni, ka nisur me një pjesëmarrje masive të antarëve të partisë në këtë proces demokratik të përzgjedhjes kandidaturave nga ana e Partisë Demokratike. Ne presim një pjesëmarrje të jashtëzakonshme edhe në Durrës, ashtu siç kemi patur edhe në degët e tjera të partisë ku tashmë procesi ka përfunduar dhe ka shkuar me sukses. Bardhi u shpreh se për herë të parë demokratët shqiptar ka mundësi të zgjedhin nga lista kandidatët për zgjedhjet e përgjithshme. Antarët e partisë sot janë ftuar të japin vlerësimin dhe gjykimin e tyre mbi kandidaturat e mundshme për deputet apo kryetar bashkie pas një filtrimi të gjithë kandidaturave propozuar apo nga antarët që është bërë nga Komisioni i Vlerësimit të Kandidatëve. Lista e Durrësit përmban 27 kandidatë, secili prej tyre është një emër i denjë për të përfaqësuar qytetarët e Durrësit dhe unë jam i sigurt që pasi ne të marrim edhe vlerësimin e antarëve, do t'i japim mundësinë Durrësit të votojë ekipin më të mirë në siglën e Partisë Demokratike. Nga ana tjetër, Bardhi komplimentoi zgjedhjen e emrave të listës së Partisë Demokratike për Durrësin, duke i cilësuar si qytetaria dursake, të cilët janë garantuesit e fitores në zgjedhjet e përgjithshme sipas tij. Unë gjykoj që emrat e kandidatëve që do të jenë përfaqësues të Partisë Demokratike për listën e deputetëve për zgjedhjet e 25 prillit do të përfaqësojnë qytetarinë dursake. Ne kur nuk do të bëjmë të njëjtën gjë që bën kundërshtarin politik Partia Socialiste, që përballë një kandidati të sponsorizuar nga krimi organizuar të vëmë një tjetër kandidat sponsorizuar nga krimi organizuar. Unë gjykoj dhe Partia Demokratike beson se qytetaria dursake, qytetarët e ndershëm të Durrësit janë shumë në numër se sa përfaqësuesit e botës së krimit. Prandaj ne do të përfaqësohemi më të mirët me djemt dhe vajzat më të mirë të Durrësit dhe të qytetit e tjera që janë pjesë e qarkut të Durrësit dhe do të jemi fitues në qarkun e Durrësit. Vlerësime për mënyrën e përzgjedhjes së kandidaturave në këtë proces sodhi dhe kryetari i Partisë Demokratike për degën e Durrësit, Ferdinand Xhaferaj. Sipas Xhaferajt, kjo mënyrë përzgjedhje për herë të parë erdhi nga poshtë lart dhe do të sjellë ndryshimin që presin të gjithë. Është një proces i plot demokratik, një mekanizëm i ri demokratik që aplikohet për herë të parë në politikën shqiptare, të cilën po e bën Partia Demokratike, i konsultuar me Partitë si motra europiane, ku them që aplikohet për herë të parë në politikën shqiptare, sepse është hera e parë ku lëvizja vjen nga poshtë lartë. Pra është baza që i imponohet leadershipit në qendër, lidhur me kandidaturat që nuk kanë pëlqyeshmërinë e dur. Është ftuar e gjithë antarësia për të votuar, shikohet që antarët kanë ardhur me dëshirë, është një frymë shumë pozitive dhe Partia Demokratike po përpiqet të jetë në ballë të angazhimit qytetar për të realizuar ndryshimin që e presin të gjithë. Nga rreth 350 emra që u propozuan gjatë mbledhjeve të grup seksioneve nga baza e Partisë Demokratike në Durrës, Komisioni i përzgjedhjes së kandidatëve solli në bazë 27 emra për votim. Votimi i kandidaturave këtë vit është ndryshëm, pasi nuk do të votohet kandidati më i preferuar nga antari i Partisë Demokratike, por do të votohet 1-5 emra që nuk pëlqejnë nga votuesit. Demokratët kanë të drejtë gjithashtu të votojnë listën në blok ose të kontestojnë 1-5 emra.